kështu elegante dhe shumë të besueshme që të mos mund të vijë në nesër dhe ta shikojnë disa Si është rezultati? Jepe. Ka njerë po thëmë penallave, shumë e shatun penallave, Po ki qep me gjatë ma shumë, ma gjatë me kështu futbol. Po ma merë menja që kena me shku në penalla. Alin Matoshi, parashikimi, prognoza. Menoj që e fiton Kosova, tash Rezultatin. 2-1 për shambull ideale është. Se us besoj që mund të ketë shumë golla. Kushtrim Rishitaj. 1 gol dallim fiton Kosova 0-1, 1-2, ndërsa ato penallat që bi përmend krenari unë i shot e Shqipëri-Poloni. Okej, po ka një ndeshje të rëndësishme. Unë e tut na shumë me shku nasi fa avanzhmon e shtesë. Mirë, vazhdoj me prognozën. Ndrojmë pak anë, Bekim. Unë që di që ne do të kualifikomi, kështu që nuk jam për prognozeri mirë i rezultatet, po unë mendoj se do të bëmi ndoshta ndeshjen më të mirë gjatë këtyre eliminatoreve. Nëse është ndeshja më e mirë, unë do të bëj parashikimin 3-0. Me formacionin e Kosovës, me sulmu për fillimit. Shumë e vështirë është me prognozu këto ndeshje, po besoj që 1 gol diferencë, 0-1 besoj që se nuk shon ndeshja në vazhdime, mas rezultati, mas lojës 90 minuta që mundet me shku shumë lehtë 0-0, menoj që mujna me fitu në vazhdime me 1 gol në diferencë. Prof? 0-1, 0-2 për neve. 0-1, 0-2. Do më thonë se Mysafiri është Kosova, për atë, kur është vendasje është 0, Mysafiri është... E kam parasysh. Kush e fiton bosit se... Dim kaç. Pa mund kopet. 0-3. 0-3. Fitoj me 3 golla. Rezultat virtual? Për shkak se Slovakia hyn në presion për minutës 30. Aha, na mendum që Slovakia e humbën në tavolinë. Tavolinë, 0-3. Jo, për minutës 30 hyn Prova cilë informacion. Informacion. Për minutës 30 hyn presion Slovakia. Dikur minutës 40 ja shënojmë gollin e parë. Pastaj 2 gollat e tjerë vijnë pas minutës 60. Po menoj pas 15 minutën e parë Kosova. Më bani për me këtë parashikim. Nëse ja qëlloj edhe çdo miq, nuk dal më në studio. Po kam dëshirë